Si për shembull muzikë, ku po kthen apo më del dikush tjetër? Donjeta. Op, Donjeta. Donjetë, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. A ke flajt? Po, mirë. A ke Te? po shumë mirë? Po, mirë. Edhe pak ishe flajt, na tha me. Edhe pak isha flajt, po mirë. o. Donjetë Ma mirë si se u qumë mirë tash. se po na vjen tejt edhe Mirë se po na pe ju gjej. zbukuron këtuan. Qysh kaloi ejtja kalune me Mirë premier? shumë, mirë shumë. Shka pat, a pat njerëz, a ke mirë? Po. U kua një atmosferë shumë e Ai mirë. rrej ai krejt mallën këtë Krejt. qytetin. Me çils 13. Kryj, këp, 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 këp. Mirë mëngjesi, po ta keni pushuar, jeni mirë, krejt e përshëndes burrin tim, sot e ka datëlindjen, i dëshiroj shëndet. Fala Gjakovës, kaloni bukur na ndreshni ditën. Nora nga Gjermania, mirë mëngjes Nor, urime burrit datëlindjen. Janë një fotografi dytë së bashku. Ka da ka dale, aj prete zot, pryje tortën. Pryje tortën me no dëshirën. Edhe Sano po thot përshëndetje për Donjetën, se ta zbukuroj studion, mashallah. Oh, mëngjes. Donjetë, Faleminderit. qysh je për ndryshe? Mirë shumë. Apo mundi me punu, apo mundi me... Po, Me prit njerëz, patjetër, me përcjell patjetër. njerëz. Edhe këtë javë, po du me fol për orarin javor, si çdo tajtë Si çdo tjetër. te, te. Këtë javë i kena tri premiera. Po ja filloj me filmin shqiptar Mundje, që është një film aksion dram, është trailer. E ka shkruar një shqiptar Ilir Luma. Ai Është autori, Ilir Luma, po. Po, është edhe aktor mrena në film. Okej. Ilir Luma mjeshtër i arteve marciale, i specializuar në artin polask të mundjes, i shpëtoi regjimit komunist kur ishte vetëm 14 vjeç. Ai ishte dëshmitar i varjes së një poeti në qytetin e Kukësit në Shqipëri. Në Gjermani, në një shkollë taekwondo, ai takohet me një vajzë Anën, ku e cila bëhet ajo studente dhe e dashura atij. Ky Iliri i premtoi se do të ishte aty për të sa herë që ajo kishte nevojë për të. Po. 30 vjet më vonë Ana rrëmbehet Regjia shon edhe është, po. 30 vjet më vonë Ana rrëmbehet dhe dërgohet në Meksik. Iliri rrezikon jetën për të shpëtuar të dashurën e tij të rrëmbyer dhe lufton me luftëtarët më të rrezikshëm në botë. Ta shikojnë? Po është ky një sekuencë 12 sekonda, edhe një Po, herë. një trailer i shkurt. Trailer i shkurt. Your life is my life, in good and bad days. Remember that. What are you doing here in Tijuana? Prej të zot, Me Ilir, të mira tuja. Ilir Lumi, ha? Po thon prej të zot Prej me të të mira zot me të mira tuja. tuja, prej të zot me të mira tuja. Ky film do të shfaqet sot si premier në ora 18, po ashtu edhe me datën 5 prill në ora 20. Do më thonë këtë javë dy herë do të shfaqet. Moleni, sepse është film interesant i realizuar. Nuk ka shumë i gjatë, një orë e gjys. Demek është- Film mesatar. Donjet është regjisor kjo dhe lun film, ha? Po, Edhe ka është autor komplet. Edhe Bravo. për ndryshe kjo fjala mundje i bjen është sport marcial i polaskëve. Po. Për ata që nuk e dinë. Është demek edhe filmit ja pas kalon emrin Mundje. Bravo. Po, mundje. Bravo Iliri, bravo Iliri. Po foli pak edhe për filmin tjetër. Filmi tjetër është Edhe sot ky është premier Fight or Flight. Fight or Flight, Po, okay. është sot me 3 prill në ora 20, pas filmit Mundje, do më thonë. Është një film aksion trailer. Këtu bëhet fjalë për një mercenar që merr përsipër detyrën e gjurmimit të një objekti në një aeroplan, por duhet ta mbrojë atë. There isn't a country in the Western Hemisphere that doesn't have a bounty on the ghost's head. Are you telling me that Është edhe traileri pak. Po. Edhe ky është. Ah, John Wick. Hey, Albi Belujka. Please open the door. Në vecet aeroplanit u kapena? Krejt aeroplanin. Se më këta djem për rehen kështu me dunjet. Po më duket prej femën krejt. Jo, inshallah. E kjo duhet më mbrojt edhe kur ata janë të rrethun me njerëz që përpiqen t'i vrasin. Aha. E qëta pas na me pa gjithë qysh. Pëlqejnë që se, ja? E mas filmit pas e me dalë në park me rrej njerëz. Sa është ai mesazhi? Për para kur të qyshim filma, akcion, mas filmit u rrejshim u qallametshim mes veti. Now, these people have paid a lot of money for first class service, and I cannot have them disturbed. Ej, sa rrenja. Për ndryshe, do njet se ta ndërpreva tash na fol pak për filmin. Unë kur po shoh filma me fëmijët e mi, po them unë jam më i fortë se ky. Po them mirë, ata po më e dim bab. Po ma bën rraf. Po do njet? Ky film do të shfaqet 4 herë brenda kësaj jave. Sot si premierë, siç ju thash, në ora 20, nesër me 4 prill në ora 20, ë, do të shfaqet me datën 5 prill në ora 18, po ashtu edhe me datën 9 prill në ora 20. Ju ftojmë ta ndiqni të gjithë. Besoj që ja vlen sepse edhe aktorët ku kanë shumë të mirë. Ky është çfarë të kemnin. Nëse se harrova, po është super aktor i lezetshëm. Kjo është për ata adhurues të filmave aksion, si A Working Man i që ke. Për ndryshe gjatë qësaj kohë, sa jemi këtu së bashku, mos të harrojmë 048 801 Donjeta gjithmonë ka dhurata. Po gjithmonë. Tash kësi është edhe më- Telefonuesi i parë i ka dy bileta gratis. Pyetjen ju bëj masi thirrni, Po nuk është e normal. zashme. Pyetjen si gjithmonë, si gjithmonë pyetjet lehtë. Po. Do më thonë dy bileta gratis i keni për ju ose një shok ose një shoq ose femnën ose të dashurën të dashurën. Kena mendu mos më jap një, po di kam me marrë me veti dy Eh. bileta gratis. Ajde mos i hupni këtë Kështu shans me marrë dy bileta. Po foli edhe për premierën e fundit, Po? premiera e famshme, filmi A Minecraft Movie. Ah, e mira shumë. Loja përpara besoj shumica të gjithë e kemi lujt këtë lojën Minecraft. Është një film, tash u kthy në film, është komedi fantazi aventuriste. Edhe është një film që s'duhet mu humb. Ë, katër këta të papërshtatshëm e gjejnë veten duke luftuar me probleme të zakonshme, kur pa pritur përmes një portali misterioz në mbi botën, në vend të çuditshëm, kubik i çudirave që lulëzon me imagjinatën, ë, për të rikthyer në shtëpi ata të duhet të zotrojnë këtë botë, ndërsa nisin një kërkim magjik në një mjeshtër të papritur ekspert Steve. Është një film ë, që ju ftoj gjithë fëmijëve, është 7 plus për vjeçët 7 plus, ju ftoj gjithëve mos më mungu, e di ta qesim edhe giveaway-in që e kemi realizu. Pa tjetër. E kemi bo një lojë shpërblyse, ku Ah. gjithë ata që marrin pjesë me shiku filmin, e blejnë biletën edhe shtin në kutinë e shpërblimeve. Pas filmit do të tërheqen të gjitha shpërblimet, gjithsej kemi 14 shpërblime. Premiera është nesër në orën 18 dhe s'duhet më mungu. Krejt fëmijëve ju ftoj më ardhë mi pa filmin Minecraft, se besoj edhe e keni lujt lojën Minecraft. E, do më thonë kjo është giveaway. Giveaway. Blej biletën edhe bëhu pjesë e lojës shpërblyse. Do më thonë, merr biletën, E shtin në kuti. edhe një fatit. regjia që na këta po, e shtin në kuti të fatit, aty e bën një ja bën këta si kosku të zini. Dy Edhe herë, dy bjen. bileta, tri herë, tre po, Do me postera të thonë, filmit. Dy herë ka dy bileta, na, si kena maj, kena dhuru, edhe tri personave ka një poster të filmit Minecraft, Bukur fort, një kurs falas për fëmijë nga bëne vet, bukur fort. tre vouchera për hyrje falas në Fantasyland për dy javë në Center Mall, Perfekt, një set për fëmijë nga Chico Kids Shop, perfekt. ec pak ma poshtë, Po, që? okej, dy dhurata për fëmijë nga libraria Nobeli, edhe dy libra për fëmijë nga libraria Tomori. Super, perfekt, Super dhurata. perfekt, dhurata të lezetshme për fëmijë. Edhe e kemi orarin edhe Ja, një herë por. që i diskutum së bashku. Pra me datën 3 e ejte, premiera filmit Mundje në orën 18, edhe premiera filmit Fight to Flight Or Flight. në orën 20. Po. Mandej me datën 4? E kena Minecraftin në ora 18, edhe vazhdojnë transmetimet e filmave premier gjatë javës. Ju tregoj edhe oraret javore të Minecraftit, sepse nuk ju tregova. Si premier është nesër me 4 prill në ora 18, me datën 5 prill në ora 16, me datën 6 prill në ora 18, po ashtu edhe me datën 9 prill në ora 18. Kështu që jeni të mirë se ardhur. Po, ju mirë presim Po gjithëve, thot gjithëve, Adnan gjithëve. Hyseni nga Peja, shka keni shu dorën me dhurata kështu. E he Adnan, a pishe? Kjo dyja e kërkuj. Mirë mëngjesi, Edi, ju përshëndes ty dhe Donjetën, i dëshiroj ditën mbar. E kam kujshi në Gjakov, ju përshëndes Aydin Saiti, Lucern. Përshëndetje Aydin Përshëndetje, Saiti. si jeni? Edhe Arbeni nga Finlanda po thot ai flakrona mas filmave vizatimor. E Arben, do shme ardh tu mi po, në kinema Hajde, në hyrje hajde, këtu. hona. 048 800 141 Donjeta veç edhe pak minuta është me neve. Mos i humni biletat. Mos i humni biletat, mos i humni biletat. Blerim Ermeni po thotë mirë mëngjesi për ju në studio. Mirë mëngjesi Blerim. Mirë mëngjesi Blerim. 048 800 141 janë numrat e telefonit ku mund të fitoni dy bileta. Keni veç edhe pakës kohë. Donjeta të ka me kqyr fall në herë? Jo. S'din do më Ja, thonë, se rujta thash ku vjen ti, më ma kqyr fallin. Jo, e di, Fit, s'di. fita kqyr fall, po... Ma bëni kafe? Opa. Una? Tu kqyr fall pita i diti, thash hajt ma mësëm kqyr fall, mos ma kqyr. Veti ka pas Veti ja kom boj, thash hajt ma mësëm qitë fall. Pra miq të ndashur ju ftojmë edhe ju presim në kineman Hyrije Hana. E kemi një telefonat. Alo, Përshëndetje. përshëndetje Erkan. A i një lo, a Erkan, da lalë zotit apo? Ta E, marë doj, ta në zonin, që shkujtove ti? Jo, po është i lojë shpërblyse që aty bileta s'di shka, mas je marrë në Gjakovë pushim, thash hatë hin. Pse jo, pse jo, pse mos mi fitu ti dy bileta? Atja bëj pyetjen Që thjesht. po ta kaloj Donjetën në linjën telefonike numër 2. Erkan, Mrekullueshëm. Fal, Përshëndetje. Përshëndetje. Cili është filmi i parë kosovar? Po më ke marrë në qafë, a? E, më së gut, më së gut. Si marrë në qafë, tash. Më E së ti as gut. ka një pyetje më atlet me Po, të gjuhë. ka më atlet. Bëni një pyetje më atlet. A ki lujt ma përpara lojën Minecraft? Minecraft? Po, Po. po më lujt përpara, ato minat që janë kunë. Që ato kubat, mi ndërtu. Po, Tash dhe e që kena bishin edhe mina, u premierë. shkatroj ke kret. Po. A i llogaritet përgjigje saktë jo? Hajde një pyetje të lehtë për ta bëjmë me kanë. Po ta bëjmë një pyetje të lehtë. Kush është kryetari i Kosovës? A ti fete e aga u kon, Po. tash është presidente e Vjosa Osmani. Jeee! Bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo. Sa po, ke fituar Sa dy po ke bileta? fituar dy bileta në filmin Po, Mundje. E biletave. Në kinema vjen i tërheq. Kismet pi zotit, kismet pi zotit. Hajde, të Sa dhe presim. kisi premier këta në ora Puna marrë, 18. Mos u lodhi. Faleminderit Faleminderit shumë. shumë Erkan. Faleminderit. Faleminderit shumë, kalofshi shik mirë. Ton kala mirë. Për një moment të shkurtër e zoni lidhen përpara një dëgjuesit ton të rregullt, edhe i fitoj biletat. Po çka më bo tash? Që thot kryeministri i Kosovës, çka të bëjmë tash? Ka ta ka dale. Për të zot me të Me mira të mira tuja. tuja. Informatat i dha, biletat Krejt. i jape, na i dhurat shu neve s'na prune. A ne Donjet, a Herën ne? tjetër. A na vjen herën tjetër Po, neve? po, ju bi. Falenderojmë shumë Donjet që na Faleminderit. freskove pakës momentet, studion. Faleminderit edhe juve. E urojmë shëndet edhe shikueshmëri të mirë të kinemas të Shumë, filmave. shumë, shumë faleminderit. Pra, Ju shkojmë ftojmë gjithëve në kinema, mos mungonin. Këto stres super premiera. shkojmë në super kong. I need a dollar. Jo, një dollar s'na bën punë, po. Ç'është janë nis me kanë jo. Po. Shihemi për pak.